Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Falëndrimet dhe lavdërimet i takojnë Krijuesit të shtatë qiellve dhe tokës. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetjet tona më të sinqerta ja dedikojmë njeriut më të zgjedhur në mesin e njerëzimit dhe ai është kandili ndryshues i 5 kontinenteve. Muhamedi, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të. Bekimet e Zotit të Madhërisht qofshin mbi familjen e Tij të pastër, mbi 3 gjeneratat më të mira që ka pa fytyra tokës deri në ditën e llogarisë, dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e Allahut dhe të dërguarit e Tij deri në ditën e kataklizmës. Të nderuar vëllezër dhe motra, miq, mërgat e nderuar, më lejoni të ju përshëndes me përshëndetjen më të bekuar që është përzgjedhur nga Krijuesi i shtatë qiellve dhe tokës për besimtarët dhe besimtarët. Esselamu alejkum, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju dhe familjet e juaja. Jemi në serinë e ligjëratave për seatje dhe shpjegim të emrave më të bukur të Zotit të Madhërisht, duke pasur parasysh se kjo seri e ligjëratave që do të vazhdon me vite është prej seriave më të rëndësishme për çdo njërin prej nesh. Emri i ligjëratës së sotshme është El Fattah, që nëse përkthehet bukfalisht është telashe në gjuhën shqipe për ta përkthyer. Mirë po, emri El Fattah, që është përmendur me 10 citate në Kur'anin Fisnik, kurse si emër i bukur i Zotit të Madhërisht është përmendur në 2 citate kuranore. Njëri ka ardhur në njëjës dhe tjetri ka ardhur në formën shumës. El Fath, që është rrënja e fjalës El Fattah, i bjen hapje. Pra e kundërta e çfarëdo gjëje që është e mbyllur. Dhe krijesa njeri jetën që jeton gjatë viteve 60, 70, 80, ai vazhdimisht has në dyrë të mbyllura, qofshin ato materiale dhe qofshin ato abstrakte apo kuptimore. Andaj kemi nevojë që ta thrasmi Zotin e Madhërisht qysh ai na ka urdhëruar. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Tek Zoti i Madhërisht janë emrat më të bukur. Andaj lutë Zotin e Madhërisht, përgjorohu atij, lutjo me sinqeritetin më të lartë me këta emra. Andaj me emrin El Fattah, që i bjen nëse përkthehet në mënyrë kuptimore, është ai eliminuesi i çfarëdo problemi dhe halleve që ne do të përballemi ndoshta për çdo ditë dhe për çdo çast. Dhe Zoti i Madhërisht është ai zgjidhëdhënësi i çfarëdo telashe, i çfarëdo dere të hekur që ne e paramendojmë që nuk çelet asnjëherë. Ai e hap, sepse është El Fattah, është zgjidhjedhënësi, eliminuesi i çfarëdo problemi sado i madh që të jetë dhe sado i vogël që të jetë, nëse e kupton drejt dhe nëse futesh dhe e manifeston këtë emër të Zotit të Madhërisht në jetën e përditshme dhe jeton me këtë emër, do të bën mrekulli në jetën tënde. Krijesa njeri është ardhur në këtë botë që ai nëpërmjet kësaj bote ta fitoj të përjetshmen e botës tjetër. Por realiteti i kësaj bote është se ne hasim vazhdimisht në ndyrë të mbyllura. Dhe jeta është me një farë mënyre test, provim, që do të testohemi në mënyrë të vazhdueshme. Alladhi khalaqal mauta wal haya. Ai është krijuesi ekskluziv i krijesës së vdekjes dhe jetës. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ligj, për t'ju sprovuar juve se cili prej jush është më vepërmirë. Po kam dëshirë që të ndalemi në një citat kuranor. Para se ta citoj këtë citat kuranor, emri i bukur i Zotit të Madhërisht El Fattah, që ka do të për qëllim
zgjidhjedhënësi absolut i çfarëdo problemi, i çfarëdo qoftë material, fizik, apo abstrakt dhe kuptimor, është ai i cili bën dot zgjedhje. Edhe krijesa njeri është krijesë e cili bën dot hapje, apo u ndihmon të tjerëve për zgjedhjen e problemeve. Mirë po është fatih, dhe ka dallim dot fattah prej asaj që është fatih, sepse el fattah është në egzagerim, është në absolutizëm, pra është ai i cili do të çfarëdo qoftë ai është që i hap. Sepse do të lahu maqalidu samawati wal ard, tek ai janë qelsat e qiejve dhe të tokës. Precizohu, maqalidu samawat, 7 qiejve, janë qelsat e 7 qiejve dhe të tokës. Ose, tash ti ke mundësinë më thonë që çfarë do të, a thu do të qejt, kanë dyrë që dohen të hapen do me ndonjë qels, përgjigja është po. Pëte apo lexon në astronomi dhe ti e vëren se qiejt janë sikur se të mbyllur dhe dohesh të kesh një njohuri të saktë dhe të thellë që t'i gjesh ato korridoret për të dëpërtuar anijat kozmike kur e shpërthejnë apo kur dalin prej atmosferës së tokës, dohen të i kërkojnë këto dyrë, kurse Zoti i Madhërisht është ai i cili i zotëron i vetmi dhe absoluti të gjitha qelsat e qiejve dhe të tokës. Citatin tjetër kuranor, para sa ta lexojmë dot atë që do të dalimi për të medituar, për të thelluar dot më shumë. Këtë citat kuranor e qet do të një të vërtet në shesh, thot Zoti i Madhërisht, wa indahu mafatihul ghaib, dhe tek ai janë qelsat e të fshehtës. Mafatihul ghaib, po të kishte thënë do Zoti i Madhërisht, wa mafatihul ghaib indahu, dhe qelsa dhe fshehtësit dhe qelsat janë do tek ai, automatikisht do të kishte ja do të mundësi, me thënë se edhe dikush tjetër ka mundësi për t'i pasur ata qelsa në dorë. Mirë po, kur thot Zoti i Madhërisht, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, dhe tek ai dhe askush tjetër. I bën maf'ulu bihi taqdim, i bën kudrinori kur të vjen në gjuhën arabe para foljes, automatikisht jep shej që vetëm tek ai. Pra qelsat e fshehtësisë janë vetëm tek Zoti i Madhërisht, la ya'lamuha illa hu, dhe ata nuk i din përveç Zotit të Madhërisht. Citatin që po kam dëshirë ta kuptosh mirë, drejt dhe thellë, edhe të jetosh me këtë citat deri në momentin dhe çastin e fundit, është në kaptinën Fatir, që është një prej emrave të bukur të Zotit të Madhërisht, shpikësi dhe krijuesi. Citati i parë i kaptinës Fatih automatikisht ta hap mendjen, duke të thirrur se ai është krijuesi i 7 qiejve dhe tokës. Ai është krijuesi i çfarëdo që ti do të mendon. Automatikisht tek fillimi i citatit të dytë, Zoti i Madhërisht e bën dot një ligj që nëse e kupton mirë këtë citat kuranor dhe thellohesh në meditimin që e jep si mesazh të fuqishëm, bëhesh dhe shndrohesh njeriu më i fuqishëm në botë. Bëhesh dhe shndrohesh njeriu me sigurinë më të thellë dhe më të lartë në botë. Bëhesh njeriu i cili ke dot një kënaqësi dhe një lumturi të vërtet, sepse Zoti i Madhërisht thot në mënyrë të qartë: ma yaftahillahu lin-nasi min rahme. Precizohu, Allahu i Madhërisht nuk u hap, pra Zoti i Madhërisht nuk u hap ma yaftahillahu lin-nasi prej njerëzve, do të prej begative, nga mëshira e tij. Pra, shiqo do të citati kuranor e përdor do të njëjtën fjalë që është emri i tij El Fattah, hapës apo zgjidhjedhënës. Dhe ky citat e përgëzon krijesën njeri, besimtarin dhe besimtarin, duke i thënë se Zoti i Madhërisht
aty që u hap njerëzve, pra nuk e përkufizon dot besimtar dhe besimtar, por njerëzimi do të mbar, sepse ai është El-Fattah, sikurse që është Ar-Razzaq dhe sikurse që është Ar-Rahman, pra është absolut për të gjithë. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Dhe çfarëdo prej mirësive që Zoti i Madhërisht u adhuron dhe u hap prej mëshirës së tij njerëzve të mbar, fala mumsika laha. Nuk ka kush në sipërfaqen e tokës që mundet me ndal. Wama yumsik fala dhe vazhdimi i citatit kuranor e jep se atë që e ndalon nuk ka mundësi, fala mursila lahu min ba'di, dhe nuk ka askush në sipërfaqen e tokës që ka mundësi ta dërgoj. Mursil, do të kur flet Zoti i Madhërisht tash dhe çfarëdo mirësie që do të ndalon, nuk ka dot askush mundësi do të me dërgu si lloj do të mesazhi. Sikurse që i bën që ka pas mundësi Zoti i Madhërisht do të thonë mughliq ose do ta ndalon, mirë po ka thënë mursil, se çdo mirësi që ne do të begatohemi që janë do të panumërta, janë mesazhe dhe janë ekskluzivisht nga Zoti i Madhërisht. Kush prej nesh nuk ka nevojë për këtë emër madhështor, duke pasur parasysh sidomos në disa prej kuptimeve. Për shembull, Zoti i Madhërisht është zgjedhjedhënës dhe është hapës i zemrave tona. Është hapës i mendjeve tona. Është hapës dhe bën zgjidhje në qëndësinë dhe ndërgjegjen dhe shpirtrat tonë. Kush prej nesh nuk ka nevojë që Zoti i Madhërisht të na mbuloj me mëshirën e tij në zemrat tona, që bindja jonë të jetë e palohatshme. Ja muqallibul qulub, thabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Një prej lutjeve më të mëdha dhe më të përsëritura që ka bërë i dërguari i Allahut, ka thënë: o ndryshues i gjendjeve të zemrave, forco ma zemrën time në nënshtrimin ndaj teje. Pra kush prej nesh nuk ka nevojë, kurse Zoti i Madhërisht është ai i cili me mëshirën e tij i hap edhe zemrat më të ngurta. Imagjino në kohën kur i dërguari i Allahut e ka përçuar mesazhin e tij, ka pas armiq të mëdhej, edhe prej atyre që sot tash janë prej që nuk harron dot asnjëherë. Për shembull, Omeri ka qenë një prej njerëzve apo një prej burrave të Mekës që haptazi e ka luftuar atë që ka thirrur i dërguari i Allahut. Edhe një ditë prej ditëve që kanë qenë ditët ndoshta kur e ka ndryshuar mendjen dhe është hapur zemra, e ka takuar një bashorte, një grua, e që burri i saj ka qenë pak më larg, dhe e pyet se ka je duke shkuar o nën e nderuar, dhe tregon vërtetën duke thënë se jemi nisur në Abisini. Jemi duke u larguar për ta mbrojtur besimin dhe fen ton. Dhe në këtë rast kjo grua e lexon atëfar ndryshimin që ka pa në sytë e Omerit. Dhe kur afrohet tek bashorti, i thot: o burrim, unë i ndrova disa biseda me Omerin e madh që e kanë pas frikën ka qenë Omer i lindur me një leadership dhe karizmatik. Dhe në këtë rast a ka mundësi që Omeri ta pranoj Islamin? Dhe burri i saj i përgjigjet me një farë mënyrë shumë çuditshme, dhe i ka thënë se më përpara e pranon gomari i Omerit Islamin se sa vetë Omeri. Mirë po, nuk shkojnë shumë pak qaste dhe Omeri bëhet prej besimtarëve të denjë dhe devotshëm, dhe që Zoti i Madhërisht pastaj duke e jetuar çdo shkronjë, çdo fjali, duke menduar kuranikisht, bëhet prej njerëzve që bëhet mafatih lil khair, bëhet çelës i të gjitha mirësive, o meghaliq li sharr, dhe bëhet mbyllës i të gjitha të këqijave. Dihet që kur e ka pranuar Islamin Omeri, nuk ka qenë një hapje vetëm për zemrën e tij, por ka qenë diçka që ka qenë zgjerim dhe hapje edhe për komunitetin në Mekë, sepse prej asaj dite kanë filluar lirshëm për ta manifestuar besimin dhe haptazi edhe në Mekë. Pra dije se
Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Nëse kupton mirë këtë citat kuranor, të je i bindur se atë që Zoti i Madhërisht do ta jep, s'ka kush në rruzin toksor dhe krejt njerëzimi mu bashku, s'ka askush mundësi për ta ndalur, por atë që e ndal, s'ka kush që mundet për ta dhënë, sepse ai është El Fattah, ai është zgjidhjedhënësi absolut për çdo gjë. Në citate tjera kuranore, për arsye se emri El Fattah përmendet, apo rrënja e kësaj fjale përmendet përmi 30 citate kuranore. Mirë po, në disa raste vjen si gjykatës, apo si gjykim. Rabbana ftah bejnana wa bejna qaumina bil haqq. Dhe o Zoti ynë ti bërë gjykim mes nesh dhe popullit tim. Është qartë për Hudin a.s., për Nuhin a.s., për Shuaibin a.s., të njëjtën dua do të kanë bërë. O anta khairul fatihin, sepse ti je i miri, tash në këtë rast kuptohet për gjykim. Dije se në këtë jetë do të jetosh, sado që je i ngritur në aspektin intelektualisht, sado që të jesh njëri i moralshëm, sado që ruhesh, prap se prap do të etiketohesh dhe do të shantazhohesh nga njerëzit që jetojnë dot prej shantazhimit dhe etiketimeve. Por derisa është etiketuar dhe është shantazhuar krijesën që më së shumti e ka dashur i dërguari Allah, dhe ajo është Aisha, është shantazhuar dhe është etiketuar dhe është shpifur në moralin e saj. Dhe imagjino dot se si ka qenë dot një muaj rresht pozicioni i Aishës së ndershme, është etiketuar nga Abdullah ibn Seluli, që ka dhe në këtë kohë Abdullah ibn Selula, që syefatësia është e vulosur në zemrat e tyre, që ushqim i vetëm është se si ti e ketojnë dot njerëzit e ndershëm, dhe derisa Zoti i Madhërisht është El Fattah, që njëri prej kuptimeve i bën që ai gjykatësi suprem dhe absolut, që e ndan të drejtën nga ju e drejta, që ndan të vërtetën nga ju e vërteta, të kotën nga ju e kota, sidomos Yaumul Fathi, në ditën e gjykimit, që i bën dot në ditën e llogarisë. E ka quajtur El Fath, sikurse që është emri i Zotit të Madhërisht El Fattah. Pse? Për arsye se shumë armiqësi që sot do të janë dot mes njerëzve, që të gjithë do të pretendojnë se e vërteta është me të, në ditën e llogarisë, Yaumul Fathi, atëherë do të shihet se kush ka pasur të drejtë dhe kush nuk ka pasur të drejtë. Kështu që lutemi Zotin e Madhërisht që me këtë emër të bukur të Madhërisht, El Fattah, që bën hapje dhe zgjidhje për çdo gjë dhe çfarë do problemi, ta jetojmë në jetën tonë, sepse nëse kemi dëshirë që të na përfshi ky emër i bukur i Zotit të Madhërisht, edhe ne do ta jetojmë këtë emër, sepse ke mundësi të jesh Fatih, por ke mundësi edhe ti do gjatë jetës që jeton, me mundësitë tua intelektuale, materiale dhe urtësinë që ke dhe përvojën e jetës që ke mundësi që krijesave të Zotit të Madhërisht të tërgohesh i dobishëm duke u bërë zgjidhje, qoftë materiale. Pra nëse i gjendesh dikujt ti ndihmosh për ta larë borxhin, nëse i gjendesh dikujt me ndihmu që ai ti përfundon studimet, sepse studimet dojnë mbështetje financiare, nëse gjendesh tek dikush që ka nevojë që ti duhet t'ia tregosh dot të vërtetën se ku është e vërteta, dije se do të përfshi emri i Zotit të Madhërisht El Fattah, që ai është zgjidhjedhënësi për çdo hall dhe dërt dhe problem gjatë kësaj jete. Çu ka thënë i dërguari i Allahut, inna minan nasi mafatiha lil khair, ka prej njerëzve që në personalitetin e tij, në karakterin e tij janë çelësa, çelësa që bëjnë hapje të dyrëve të mirësive. Wa maghaliq lish-sharr, dhe janë çelësa por mbyllës të dëmshmës dhe të keqës. Lum ai i cili e ka këtë personalitet, është çelës i të mirës, do të përfshihet nga emri i bukur i Zotit të Madhërisht El Fattah.
ai që është zgjidhjedhënësi, eliminuesi i çfarë do halli dhe problemi dhe telashe që jeta e çdo njërit prej nesh është e mbushur me pengesat e tilla. Zoti i Madhëshëm në begatoft me begatitë e tija dhe në bëth për atyre që me emrat e bukur të Zotit të Madhëshëm i jetojmë dhe përfitojmë dhe bëhet shkaktar që për ta njohur Zotin e Madhëshëm më mirë, sepse nuk ka rrugë më të shkurt, më të mirë, më të efektshme se sa nëpërmjet emrave të tij dhe atributeve të tij ta njohësh Zotin e Madhëshëm në momentin që e njeh. Dije se ke me dashur në momentin kur e don Zotin e Madhëshëm, i kryen me lehtësi të gjitha urdhëresat dhe largohesh nga të gjitha nga ato ndalesa që ai ti ka ndaluar. Deri në ligjëratën e ardhshme, mirë mbetëshi.